Doja të ishte kjo, po nuk e di pse që kam një 10% dyshim që ajo donte të shmangte atë komunikim me fëmijën e vet. Nuk di pse ta them, nuk e besoj dot. Nuk e di. Po pse mendon se do ta shmangte? Po pa, ishte ajo ngjarja që kur ajo foli për kjo doli burri vet se ç'a tha. Po, hë? Dhe kam përshtypjen se di. Mos pati frikë se i thot në një gjë? Nuk e di, pra kam një lloj hezitimi që them 90% mund të ketë qenë gest gentilese ndaj asaj ndaj shoqes së saj, 10% mund të jetë për të fshehur diçka. Ky është thjesht një ndjesi, ndjesitë janë të pashpjegueshme, a kuptohet që nuk kanë nevojë për argumenta, thjesht janë ndjesie.